Dëmet kam lavatriçen, andej, pompoj, frigorifer, te nga kuzhina, djali që është me aftësi të kufizuar, që edhe ai kishte frikë të kthehesh prapë mezi e solla sot, kjo nga frika dhe kjo mezi e solla sot në kurriz, se po bëj që kur erdhi uji sa pam gjendjen, kemi Ku qëndruat ato ditë? Te çuni dajës, matan, matan nga lagja. Sa herë del Vjosa jeni të rrezikuar? Po. Po, Çupa kishte frikë shumë. Bile se u frikësua shumë nga edhe unë nga ankthi, nga gjithë kjo gjendja këtu me ilaçe jam. Ka ardhur njeri? Jo. Jo. Askush. Po ndihma për komunitetin tuaj. Ju janë dhënë ndonjëherë? Jo. Ku kam marrë ndihma? Asnjëherë.